يبذل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. الله عز وجل فلندرم بريتي فعل ذنديم كركيم صلوات الله سلامة يدرغيم محمد صلى الله عليه وسلم فاميليا ستي تندرشمة شوق ذتي فيستيك ذا جث باسوز وتروغ ستي درين ديتن اجكيمت. Falenderojmë Allahun Azza wa Jall që na ka bërë pjesëtar të kësaj fe dhe të këtij dini dhe që na ka bërë pjesë e umetit të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e cila fe na mëson edhe mënyrën e organizimit të jetës tonë shoqërore. Shpeshherë ballafaqohemi me një pyetje, e cila pyetje her pas here është mahnitëse dhe her pas here nuk i gjojmë asaj përgjigje. Pyetja është se pse nuk kemi bereqet. Pyetja është se pse nuk ka bereqet në kohë, pse nuk ka bereqet në punë, pse nuk ka bereqet në evlat, pse nuk ka bereqet në studim dhe mësim. Gjitha këto janë pyetje dhe probleme dhe hendikepe tona, të cilët na her pas heri na kujtohet që mi kërku zgjidhjet apo pyesim për zgjidhje, por fatkeqësisht her pas herë mbesim edhe pa përgjigje. Përgjigjet janë të shumta, dhe se sot unë në këtë hutbe të ndalën vetëm një përgjigje, kurse të tjerat janë alamat të mdhaja, por unë për e përmendi qelësin e suksesit, që është shfrytëzimi i ditës e jo të natës, shfrytëzimi i mëngjesit e jo të mbrëmjes, sepse është ligj i Zotit, i cili Zot thot kështu në Kur'anin e tij: Huwa alladhi ja'ala lakumul layla litaskunu fihi wan nahara mubsira in fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Thot Allahu është ai i cili e ka bën natën për me pushu në te, kurse ditën e ka bën për me pa, për me hec, për me punu e studiu. E ka bën për me pa, dhe thot Allahu mubsira, e përmend besarin, e përmend të pamjen, që natën të shohesh, të hecesh, të studiosh, të punosh. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Thot në gjitha këto ajete që i përmendëm, ka argumente për ata që ndëgjojnë që nuk janë në gjum, sepse ai që është në gjum nuk dëgjon dhe ka arsye, por sa ai që është i zgjum, i ka sytë të qelta dhe nuk është në gjum, ai e kupton këtë mesazh të Zotit dhe mundohet që këtë ditë, këtë mirësi dhe begati të Zotit ta shfrytëzojë për të mirat e tij. Fat Allahu azza wa jall wa ja'alna al-layla libasa wa ja'alna an-nahara ma'asha, në surat An-Naba. Thot natën e kemi bën mbuloj, e kemi bën mbuloj që më mbulu dhe më rahatu nga lodhja, e kemi bën mbuloj që më mlu nga të këqijat, sepse të këqijat janë natën e të mirat janë ditën. Sepse nëse natën mundosh me bo diçka me hec dhe me dal, me pa apo mu shoqru, dije se vjen sherri, sepse sherri e ka emrin terë, dhe se terri e sjell terrin, dhe kështu na ndodh dhulumat foka dhulumat, ersir mbi ersir dhe terr mbi terr, problem mbi problem, telashe mbi telashe, e gjitha kjo është si pasoj se na nuk e shfrytëzojmë ditën dhe e shfrytëzojmë natën, që është dallashlëk, nga se ligji i Zotit është o që thot wa ja'alna an-nahara ma'asha, do ditën e kemi lënë për me jetu, ditën e kemi lënë për me hec, ditën e kemi lënë për me studiu, ditën e kemi lënë për me shfrytëzu për të mira dhe për hajrate. Thot Allahu azza wa jall dhe nga betimet e Zotit të ralla wal fajr, thot pasha mëngjesi, thot Ibn Abbas, thot Allahu azza wa jall në këtë rast betohet në namazin e sabahit, betohet në namazin e sabahit. E thot Ibn al-Qayyim rahmetullah alej, thot ai i cili nuk e shfrytëzon mëngjesin, i ka humb dhe i kalon ma shpine dy të mirat Zotit, dhe ja ka garantu vetë vetës dy të këqijat që janë ligjet të Zotit në këtë tokë. Thot e para e ka humb gjenetin, sepse me mos falin e namazit të sabahit e ka garantu vetë vetës gjehenemin. Thot dhe e dyta e ka humb edhe dunjon, nga se bereqeti i Zotit është në sabah në nërsir të mëngjesit. Sepse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, bereketu ummeti fi bukuriha, thot bereqeti ummeti tem është mëngjes herët në sabah. Dhe na jemi dëshmitar, fatkeqësisht jemi dëshmitar që këtë të mirë, këtë ligj të Zotit, vesa ta kemi na muslimant, e kanë jo muslimant, vesa na në sabah dalin brejmë pazar të muslimant e tonë, po duhet me blejat e rrëth rrugës ku shesin shkinat e vendeve të ndryshme. Kjo është realiteti jonë, e cila deri në ora 10
fiton ma shumë se një shqiptar i cili deri rin deri në orën 6 në mbrëmje pa 18:00. Kjo është një realitet i hidhur si pasojë e asaj që ne kemi kthy shpinën, që ja kemi kthy shpinën këtij ligjit të Zotit. Ndërsa na studiojmë natë ditën, ndërsa na studiojmë ditën, të rritet ton po studiojnë natën nëpër Facebooka, çorodira dhe gruparina të ndryshme që nuk i kanë një njeriu i cili është kapacitet i cili duhet të studion e të mëson. Vetëm sa me hulumtu ditën të mirat e Zotit, na natën e hulumtojmë haramin e të këqijat, që na garantojnë neve vetëm humner dhe të këqija. O vlezër, o xhamat, o musliman, o ju robër të Zotit, terri e bjet terrin, e keqja e bjet keqin, jo rastisht Allahu natën e ka bëu terr për me pushu e për me adhuru Zotin, e jo këtë terë me shfizu që me fitu ndë një dritë. Mos me ndonë se për mes terit ki me fitu dritë, nga se dunjoja është dritë, nga se nëse dituria është dritë, nuk fitohet në terë. Nëse donë gjitha këto tjarish, duesh me shfizu dritën. A dini pse? Sepse dhe gjenetlit takohën në sabaherët, thot pengamberi sallallahu alaihi wasallam. A dini pse? Sepse në sajun Imam Bukhariut përmendet se dhe me laqën kohën e tatkimit e kanë namaz sabahit. A dini pse? Sepse këto janë ligjet të Zotit që na e kalon neve për me punu e për me ulumtu e për me hecë për para. Për kështë këtë pengamberi, së fëtë Allahu Azza wa Jall, inë në Kur'an e lëfejri kene me shhuda. Thotë me dëvërtet, namazi sabat është i dëshmum. Sabahi, herët sabalëk jo është i dëshmum. Thotë Ibni Abbas, jo është i dëshmum me prezencën e madhe të melaqeve dhe me bereqetin e madhë që zbret nga Zoti. Nuk i bereqet që u maherët, nuk i bereqet që studio herët, nuk i bereqet më zdil natën me hejtë ka të këshijat, të cëtë vetëm e vetëm të abin terin. Merni, lezëjni dhe studioni dhe mendojni për vetë vetën dhe e vlatë të juvë. Kur vinë problemet më të mdhaja? Kur vinë të lashët më të mdhaja? 99% janë natën. Kur ndodhin rahjet, ndodhin natën. Kur ndodhin vjedhjet, ndodhin natën. Kur ndodh zinaja, ndodhin natën. Sepse ki dalin terë e teri ka me të apru terë lëkin alamat të masa jo që ke. O vlezër, ne jemi musliman, këto i kemi ligjet të Zotit të zbritur ambi 7 kaqej, të cëve nuk guxojmë dhe nuk kemi të drejt që mua kthi shpinën, por se na du që të marim shkaqet e suksesit, që të jemi të parët edhe për dunjo, që kur të punojmë të jemi të parët edhe në punë, të bojmë më të pasurit dhe më të avancumit, kur të mësojmë, kur studiojmë, kur të hulumtojmë, të bojmë më të mirit e më të parët, që të avëjmë këtë në kohën e dur, në zamanën e dur, kur është bereqeti. Por edhe kur të adhurojmë Allahun Azza wa Jall, të fillojmë atë që me adhuru me namaz të sabajt, e pastaj të fillojmë me dunjon, ashtu si kohije një muslimani. Lusë Allahun Azza wa Jall, që këtu me të mbrojnë nga të këqijat, që këtu me të alëzoj, që këtu me të mbrapsoj, që këtu me të alëzoj, që këtë rini të qënë ka rruga e drejtë, ka rruga e mirë, rruga e gjennetit, rruga e sahabëve dhe rruga e dëvoqme. E kulu ka u liha dhe vë stakfiru Allahe li velekum fë stakfiru, innehu huë lë gafuru rahim. Elhamdulillah, hamden kamilin e kema emar, wa shkuruhu wa huwa alladhi wa'ada al-mazida liman shakar wa akhriju hubba ad-dunya min qulubikum fa innahu idha istawla asar wa alamu anna Allah amarakum bi amrin amimin fi kitabihi al-aziz fa qala inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima Allahumma salli 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fi al-'alamin innaka Hamidun Majid وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا اللهم انصر إخواننا المسلمين في سوريا اللهم أيدهم بتأييدك اللهم انصرهم بنصرك اللهم اجمع كلمتهم اللهم اجمع كلمتهم اللهم اجمع كلمتهم اللهم عليك ببشار وعاداه وجنوده اللهم عليك ببشار وجنوده وأعوانه اللهم أهلكه تهليكا ودمره تدميرا إنك ولي ذلك والقادر عليه إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون أقم الصلاة